Pasuria ish drejtorit të autoritetit rrugor Dashamir Xhika do të jetë subjekti një hetimi që është nisur nga prokuroria për krime të rënda, krahas hetimit penal. Ish numër 1 i rrugëve akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre në ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Dëmi në këtë rast sipas hetimeve të drejtanishme dhe kallëzimit të bërë nga Ministria e Infrastrukturës është 54 milion dollar. Hetuesit kanë kërkuar informacion në bankat e nivelit të dytë për të verifikuar të gjitha llogaritë Xhikës dhe familjarëve të tij. Kjo për të sqaruar nëse përputhet ajo çfarë ka deklaruar i zyrtari me shpenzimet e kryera. Gjithashtu informacion është kërkuar edhe nga Drejtoria e Hipotekave për të identifikuar të gjitha pronat e paluajtshme që janë në emër të Dashamir Xhikës dhe familjarëve të tij. Të arrestuar për abuzime me segmentin që ka nisur punimet që në vitin 2009 dhe ende nuk ka përfunduar, janë dhe dy ishvartësit e tij, Alben Salite dhe Aksel Qurduka. Sipas prokurorisë, këta persona në bashkëpunim me zyrtarë të lartë të Ministrisë së Transporteve kanë krijuar një skemë korruptive. Prokuroria nuk përjashton mundësinë e lëshimit të urdhër arresteve edhe për zyrtarë të lartë të transporteve. Ish-ministri Edmond Agjinasto është prehur i hapur për të hetuar, por duke lënë të kuptohet se hetimi mund të ishte me sfond politik.